Bismillah, rrahman, rrahim. Shikua të nëruar, assalamu alaikum wa rahmatulloh. Allahun e falerojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe fale kërkojmë. Lavdatat, bekimet, Allahut, qofshin bi Muhammedin, aleyhi salatu wa bi familet i shokët dhe të gjitha që i ndikin në rrugën e tyre dhe i në fund të kësaj bote. Sa bukur është të flasim për Allahun e manuar. Sa bukur është që të flasim për kryuasin, për furnizuasin, për kujdestarin, përdhuruasin e begative, mirësive, të shëndetit e shumë e shumë të tjerave, e që i tërë kjo muhabet, i diskutim, i këndë shumë e mirë për zotin ton, të shëndruat në dashni për te, që mbush zamrat, ujit, ujit zamrat tona, freskon shpirta ton, dhe organizon jetën ton, i apë kuptim jetës ton, dashuria ndë e lau të mënduar. Pse du Allahon? kam shumë arsye ta dua Allahun xhallahu ala. Arsye e radhës që do ta përmendin sot pse dua Allahun arsye. Ne gaboj. Ai më ka krijuar. Ai më furnizon. Ai më apshëndat. Ai më bën gjithë shumë ta. Unë e prap i shkeli vjetë. Unë e prap largohen ti. Unë e prap nuk gjej ku për te, para me ndonjë, unë e prap nuk gjej ku për te, a nuk është që më të vërtet, e tërshme. A i thotë, mos e përdor këtë begati, i këtë njërë, nga se nuk ta kam dhën për këtë, ta kam dhën gjuën që të flasësh, të shprejesh, sa so është e bukur kjo, e përmendë ma tjetë e furnizimi, po pëse gënjen me te, e pëse shpif me te, E pse përgojën me te? E, e, pse mirës me thashtë atë me pse? atë kam thënë se është të dëmshme? E prapë bëjmë. E prapë bëjmë. A i në tha, mos e haka të se të bënë dam, mos e pikët pje, se të bënë dam, mund të kam dhënë shëndetin, ti po e dëmë tanë këtë shëndet, pse po e dëmë tanë? Ta të kam dhënë për të mirën tënde, pse po e prish jetën? E ka bojmë. Ne e gabojmë. E shumë e shumë të tjera gabime, më kate që i bëjmë. Pra pa është i mirë me neve. E hapë dyrë në pëndimit. Shikaj, në thërat pëndohemi. Aj në thërat. Zakonisht një ku gabim, të përdeshme. Kër në dikuj të bën gabim, ti e thërat me kërku falje. Ti e thërat me upajtu. Ti e thërat. Edhe pse, edhe a ka ka nevoj më pajtu me ty. Edhe a ka nevoj për për ty. Në rastin tonë me Allahun xhallahu ala, ai nuk ka ndonjë fora për ne. Po ne nuk i duhemi atij asgjë, absolutisht. Na kemi nevojë për të. Ai na duhet neve nga se nuk mund për të jetojmë pa Zotin te bara kotala. Ne ne me gjithë këtë varësi dhe vaktin që kemi, kë kemi të dobët. Prap është bëjmë më kote, Dhe prapa i treguohet i mirë e na thrat, ja ibadi, o rob të mi, a rapë të mi, pëndohëni. Allahu Gjelle Gjellalhu, që kështë ka në hadithet e pejgjahmerit, sallallahu sallam, është gjatë dorë në ti natën, që të pëndohët më katarë ditës, dhe është gjatë dorë në ti ditën, që të pëndohët më katarë natës, në atratë vazhdimisht, në japë mundësin e pajtimit me ta, e këthimit e kaj, në garanton se nëse këthehemi, e pëndohemi, dhe vendosim sinqerisht se nuk gaboj më, në pranan, në falë, ma di në ishlyn më katët, shiko së është e bukur kjo, e shlyn vendin ku kemi shkaravit me jetën tonë, ku kemi në fliqë të torën tonë, atë këtë sështë, aje pastran, e pastranë, po thuaj se së farës kemi gabuar, nuk në turpnanë, në ambulanë vazhdimisht, Sa so, bukur e tha imami i madh i njohur i muslimanëve e Abu Hanifa rahimullah. Sa so, bukur e tha kur tha te kishin mëkatet erë, nuk do të kishin mundësi të rrim afer njëri tjetërit. Zotë në ruajtë. Parmëna për shambu si kurse shisha me parfum, gjdo së përkatje, gjdo së përkatje e parfumit, e shtën aromën e bukur. Gjdo së përkatje parë më me qenë për shambu dhe që me arum keqe. Gjdo er keqe. Me keqe. Me të keqe, gjithë të spërkatje e lëshër e rënë të keqe, dhe njët përra më ulla me dhe që të keqe, së më rënë me te, gjithë të më katë dhe ditës spërkatje me të keqe, me erë të keqe, spërkatje me ndytësirë, spërkatje me veturinë e të këqia, në kërë të të Allahu erë rënë më katëve, se të rëgjeni e unë. Se si kur të ishte më kati një laps që vizaton në ftyren ton vija pashka këtë më katëve, si do të dukeshim? Parmendaje, nuk është ke imaginare, mund të ndohem. Kush e mbulën këtë? Kush në mundëso që të kemi irë të bukur e të mirë, për kunder, së për me më irë këshia, kush e mundëso këtë? Allahu që e dhe vare. Kush në mundëso që dalim me ftyrat e lyra me krema të ndryshme, me pamje të bukur, e pse kemi mëkate. Nuk na turpëllon para tjerëve kush Allahu xhallahu ala. Ne duhet që ta duajmë Allahu xhallahu ala nga dashnia për ta të të penduar mi. Të më mjaft mo turposht. Turposht. Ai aj, ai më ka krijuar. Nuk kesh fara ai më solli. Ai më furnizon, ai më jep shëndet me begatit e ti dhe me shëndin që ma unë ta kundërshtoj, është absurde, Po kam gabu që farë të bëj. Po këthehu, pëndohu të ajë, sinqeresht, tash është muaj, pëndime, tu jo oh Allah, kryu e im, të dua shumë me zemër të dua. Mos më përreshtë në kam shire jote. Më prana o Zotë, më falë. Vendosi me bini se nuk këthej më në atë më katë. Nuk e bëj më. Ka vendosur. Ta falë Allah o Zotë gjelë. Fakti që ta falë, është me dëvërtet një një, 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 një qështje madhore. Por, kras shkarkimin nga mëkati, kras hapjes së faqe së rejtë raporte Allahun, të balan të balan kras saj gjitha, po këtë më rëndësim, bi gjitha është, bi gjitha është, në E du Allahun, e du Allahun. Ma dje kur shumë më katare, du Allahun. Ta mos zotë po i ma Ti e furnizan, ti kujdesesh për te ti e thetë më pëndu, a i këpër i teje, prap i përdur begajt e tua, dhe ti prap e pret, ha, zotë për i madhje, për që, që fa do bëjsh si i bëjsha unë, si kur dikur në përmë mu të bëndë të kështu, e shë e madhësinë Allahot, dhe shë Allahot, e shë e bukurinë Allahot, dhe e shë dëpsinë dhe shëmtinë e punët për tona, përndaj, a i në falë, dhe mundësia për të na falë, dhe thirja për të na falë, pa dëshimë është, një arsye shumë e madhe që Allah në të dojmë. Dashuri që na mundësën të shqytëzojmë këtë mirësi, këtë begati, këtë lecime, të pendimit, shtyrës e më kateve dhe këthimit në rrugën e dorë. Pendojë një robë të Allahot, duhe një Allahot për këtë mirësi nga se nuk ju falë askush pas Allahot dhe nuk është i mirë me ju askush si kur Allahot e vare këtara. Lëmë nga që kemi Allahot, zotë i ruaj.